Xhaxha dhe Nipu ekzekutuan me armë zjarri mes ditën e së martës në fshatin Kurjan të Roskovecit në Fier. Viktimat Lavdimir Kurtaj dhe Gramos Kurtaj pas një konflikti për motive të dobta janë vrarë me armë zjarri nga 49-vjeçari Altin Kuka. Rreth orës 14:00 në fshatin Kurjan, bashkia Roskovec, ka ndodhur një ngjarje rënd kriminale ku shtetasi Altin Kuka, banues në Fier, dyshohet si autori i ngjarjes së ndodhur duke vrarë me armë zjarri automatik dy shtetas, Xhaxha dhe Nip, të cilët kanë ndëruar jetë më njëherë në vendngjarje. Mbas kryerjes këtij akti kriminal, shtetasi Altin Kurti është vetëdorëzuar në policisë së bashku me armën e krimit. Policia në bashkëpunim me prokurorin e rrethit Fier po punon për dokumentimin e plotë të kësaj ngjarje. Për momentin dyshohet që ka ndodhur për motive të dobta, për shkak të një grindje që kanë pasur midis djalit të tij dhe dy viktimave. Siç duket edhe nga pamjet, autori i krimit, 49-vjeçari Altin Kuka, ka shkuar i qetë në ambientet e komisariatit të policisë për t'u vetëdorëzuar. Sipas dëshmive në vendngjarje, shkaki i konfliktit që përfundoi me dy viktima, dyshohet jetë një grindje mes fëmijëve mbrëmjen e së hënës. Në momentin që ka ndodhur ngjarja, dy viktimat kanë qenë në një lokal të vogël në qendër të fshatit që e kanë pronë të tyre.